Кашкелерин, а до чума шла повалу, но молиться в Гембердал. Dashur teleshikues të Alt Pazar Televizion, mirëmbrëma. Ju njohim një herë me programin për sonte. Pas pak nisim me rubrikën Shkolla Jon. Do të njiheni me artin e ri të komunikimit, por pa shumë fjalë. Ndërkohë La Festori nuk mungon as sonte. Vazhdojnë xhelozitë dhe intrigat mes vajzave, të cilat janë rivale për princin ton të kaltër. Ndërkohë, për vetë princin ne kemi një surprizë. Për të zbuluar duhet ta ndiqni. Më pas do të kemi një vizit nga ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, në televizionin ton. Ajo ka pasur një takim personalisht vetë me presidentin e televizionit, me zotin John. Ndërkohë, na thonë që jemi populli çmendur. Shiheni edhe vlerësoni vetë këtë gjë. Nuk mund të mungoj as përpushin, e cila ka arritur të kaloj 137 milion views. Do të kemi sonte një fakt i cili jam e bindur, do t'ju lërë pa fjalë dhe mos valjeni edhe ju ashtu si ata. Për këto e shumë të tjera, unë juftoj të ndiqni Alt Pazar Televizion tani. Shikim të këndshëm. Pru-pru-pru, Deleza, kachu-kachu, Releza, qëfar do të bëja për sot? Qingja që të luash, qumër sa të duash, edhe gjatë për të. Qa po bënë, o, gjatë? Janë ushtrime për të nxehur aparatin folës. Je për aparatin digital. Ka në bërë mësove se do ikës në mendër, këri dhur fare. O, Jani, o lëngë mishi, po nuk merë veshtë. To janë teknika që i përdorin aktorët për të qënë sa më të shtërvjellet në skenë. Ore, Genci, lajmë nga showbizi se këto me mësime si kur si kemi qef. Qa kemë arti? Shumë mirë banaj që i përdor teknikat. Edhe onë, për shamu që du mu bëa kanktare, baj vokalica. Ma, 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 ma. I qëferi nuk i kuptoj këte që duan të bëjnë artista. Unë këshu ja u bëj vetëm lipujve kur me shpëndajnë. Ma, de, aj, de, aj, de, aj, de, aj. O, Jani, pa më fiksove, mo. Ta shi ti pi apo unë, mëse s'pa e marrë vesh të shndop. Po ti o pi, se janë ka shtu zhvetë, është natural, e? Ja, ka puti. O, t'ja një kësa, se të më vonëre unë që e ke për zdo gjë nga i përgjigje. Me të sa me është në kotë lirë ti? Biznesmen, jam kam një biznes rinor timin. E të sa shetë atë ty t'i lale? Po, fara, edhe cigare. Po e kam bërë plan që ta zmadoj biznesin, do marrë edhe letra bijozi. Bravo, zysha. Si jeni? Mirë. Ulloni, ulloni. Mirë dita. Ulloma. Mirë dita, Genci. Si që dini, herën e fundit zhvilluam Esen një dit me shokun dhe do t'ju jap rezultatet. Alex, 4. Pse? Pse 4 me zysha? Unë të thash isha me Gjagjajin, pse na vini 4 akshu? Esen është një dit me shokun, Alex, jo një dit me Gjagjajin. Po mirë me zysha, ta që lerë në një vend për mungesa se kem bushur me 4. Po, Alex, po, ndërsa, e si jam më e veçant, ishte e Tysonit. E dia. Kam kuptuar asë një gjithë, të lutem Tyson, kam nevojt më shpjegosh. Presore, kjo është kod i ri i komunikimit i 2020-ës. Ashtu. Për zotin, unë e dia që ti s'do e kuptoje dhe e kam përgatitur dhe në PowerPoint. Mund të ta pregoj. A më surprizonë, okej, po, pa tjetër. Ja, një sekundë. Ja, profesore. Ma shpjegoj Tyson se... Qiko tashi, kjo është një bisedë me shokun tim në Facebook. Amo, më thot aji. E qëfar i thua ti? Amo, i them dhe unë, qërë do t'i them? Amo, qke i mërzitur, më thot muaj? Amo, iq, lafe me babin, i them unë. Amo, mire, thot, ajde raketë të ndezim avionat. Qëfar është ka e fundet, se se kuptova? Ajde shpejt të pim cigarkën, thot aji, edhe... E më miri, them unë, liri demokraci, edha. Që është ajo, liri demokraci? E po fare jeme. E më miri, 2 minuta edha, të ledzon t'ja pës ledzon me. Pushim kemi këtu. Pas një ore më shkruan mua. E më orën me tonën, apo me të greku të ke. Të vonova unë, me ke i denë me. E shumë këtë i po, këto të fundet, qërë është kjo, se kuptoj fare? Ajo bjond ka jeti. E di qërë do të topi, di qërë e sa që e mortë të kjo. Kur të shikoj ty, e di si bëme.
Dro, se ti e shumë e mire. E me ajë, mos daj si kur së bilqevu të ashtë. Që janë këto që bonë, që janë këto? Pa faleminderit tohet kur të bënd tjetëri kompliment. E veri 4 e Tysonit apo vetëm Alexit. Tyson nuk e ke fare mirë punë ështu. Profesore, unë ditë të vlasë edhe ndryshe. Ti fishten, e di ti. E fesh të fe një fe gjë fe e fe, më fesh ki firën fe, po fo ti fi në fuk e fe, ku fuk të fo në fe. E fuku më fuk të fuj, më fuk më fuk të faj se fon. E flasim të dyne. Gode. Ta një e kuptova. Ha faj dhe fe, ha faj dhe fe, kla fa së fë. Të fa! Kla fa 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 si kështë fa! Zinja, zinja, Vahi që qupa dhe cëllar nga dora jesu qërove. E zeme dorë nga ora sabaut, e në shonë nga ora kur të thotë truriot. Oma. He, se më qmende me ente, he, oma. Po e ente me? E qmendu, që të më mas e ente me? Po të ka i këtë truri fare me. Ke kërkona ty, që kërkona ty? Po e ente me që... Pse në zesh me se nuk të marrë vesh fare, lem re atme. Po se ma saron që qësia jote me që be. Ke kërkona ty me, të tema po të tatë. Mua ja ku më ke këtu në kra, po pi kafe, baban e kja tje, te bidhe rapit me gjelon, ke kërkon këtu, heme ke kërkon, që me qmende? Te zuri kafeja me, që keme, pëse pas je këtu? Qa kafeja me zuri me, qa kërkon me se të ngelli ajo në dorë, gjithë kohës? Ue, po të shkeme? E mo më thuaj, mua e goditur ti e qmendur, që që thua mama se goditur? Mirë, mirë, nuk je. Qa kërkon, po të thume, qa kërkon? Gjeta! La që mune vend se me treme, qa gjete? E ka një edhur me në internet me. Si që shë ngjeti këte gjë, që ke edhur me në internet? O ma. Fol, hemë si haro, që ke edhur? Gjë mua. He. Je di që unë jam e pacikur. U, e di, të bëftu mama e ke e pacikur, ishë allatë të deli një fati mirë. E të cikesh ta mam, hek cikesh. E, pra, ja, për këte për punoj edhe unë. Shumë. Me këtë cikesh tu, me sullën e bajramit. U, ma sot zotë, e dhe ndi, e nëjë, pa, edhe ma të klutit klarë. Në shiet, di që kam berë? Kam hedhur quperi në në këndë. Qame? Eme. Qa kjo kjo kjeti me? Eme. E zeza sabire, pëse nuk shurdojesh? E zeza sabire, qa ki berë me qupe? Shurdojme. U e zeza, që shurdojmoj? Po duhet shurdoj, po ta mantë të shurdoj, ke thënë shumir, të lumët, ta një me qmendur nga qishe. More vesha po jo, nemi të shurdojmë sa të gjoj të kështu ati. E zeza sabire, erdi fundi botës, qa ki berë me? Fuat, fuat ishe këtu dhe kështë e pushua e zemra, fuat, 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 fuat. Uaj, ma, ma, po të shkeme se me vdiqe, po më ngre nevrat me. Unë të po të ngre ty nevrat, moj, po me ente, moj, moj do më pushoj zemra nga ty, moj. Po mirë me letë pushoj. Po ku do vesh pësaj në halet gomarve, po maman? Po të shke që bëjnë këshume në të shkeme. Gjitha. Unë të tja evropiane, ty të ka zili të tërë patosi i vjetër i rrit i bëjnë këshume. Më kanë. Po të shke. Qështë kam? Ome me këte mërë lek me, diti që vipet me këte bëjnë lek shumë. Esh, zeza mërë lek me qëpërin, thot. A, qëpet, i kegu nga fiqiriu. Ka shtetit bëjnë nami. Moj s'ke fajti, faj ka i ju ta që të bret ju të cullular. Mo më fol që nga këj moment, bëj që të duash me fatin tënë. Mo mirë me mua. Po mirë me smerëm. Ytë. Ue, pas kanë shkruar, moj, pas kanë shkruar. Përshëndetje, zonjush. Me thot përshëndetje. Bej, që të duash të dash, mo më fol me goj. S'po të flasë ty. Ja me ake nga fshati pe. Për të marë qëpërin të ende, unë ofroj 200 litra qume, 100 kile djatë, 50 kile e... I, nuk bega që, i gandej, i që tutje. Dash ka qëpërin e vajzës ti me qume, djathëm i gjizë. I që, nuk ben. Tere, që dë bemi në bagjo. Ojde, ojde. Mama, pas ka tjetër, moj. Oma, falë mua, nuk di gjojun. Mirë me më të gjë. Ne. Jam le me në lushnja, ofroj dy lymë, bo. Pa lek. Papa. Dashka me klerin. Qa fer mirë, që zbek. Ti zgjoje me. Jam shpintime, bej qa dua, flasi dua. O, mirë me mua. Me smerëm. O, përsh... O, o, ky. Ofroj një maqinë. Me kam një automatike. Në, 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 me automatik më omeret, ke që e mamaja, se këta në të rezikshëm, që pe luti, të befsha, e pe shikon si ka ngellu, ky ke vetme me dy fmi, me automatik me pistoleta, më rifundaj. Po është tjetër gjeme, nuk është ashtë shume. E me i... Janë të marshat këshu. E qa duash? Më fëll. E.
ishte një nga të makinat e larta forin strada, po. E qupen, a të tensionin. Shkeme, mama, po të pëlqeu makina. Ha, jo, me jo, jo. Po që atë e ju... Po, një tjetër! Ja kam dhe janë fuatit falas, tu, a i si dja këto marifete të anë kandit. Po, i, jam se me, ufruj 3 milion lek vjetra, 2.000 euro, 1.000 dolar me kokë të madhe, 1.000 franga zvicerane, prerje re, po u shpalla fitu e si ke allal. Hu, që beka që ka i mirë, ka dolar me kokë madhe, po të mojë. Po prit me, po prit me, mama, prit me, të dolinati një me, e? Një me jasë dolinat, pëhe. Prit me se s'ka mbaruar në kanti akoma me, me nuk i nda e mune diun, ma ndjen gjani mua, do dalin një ndërtus tu, unë, o marë një hyri në Tiran, 3+1, o, se jap fare. A shu, e? E. I ka sabire pëse s'ka pe dheo të vervitesh brenda. Me, mama, po të të pyes unë. E. I po t'ishe dhe një rere. Qa do benje? Unë? Hapa në kandin me palatin. O, pe floririt i do me thënë, e? A, jo, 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 jo pe floririt, motre, pësi këmi qenë që këmë ndryshen e atere, po. A, unë jam bualaq, këmo. Jo, je, je. O, bualaq këtera, letë. Je me mamaj. Po, që mendru, po, që shkua mamaz bualaq, që shkua në dhe govje. Po, ki vete theme. He, me, he, he, në letë. Ka në një përshëndetje tjetër aty. Jo, në më vënd do vindë. Na shi do iki i t'pi një kafe unë me qupat. Po do ligje, do t'marë në telefon të thimë. Ik, bej qa duash. Jesi u që zdo t'a dish. Ik, po të thimë edhe hape erë pas herë atë, shiko. E, pra. Jezi, jeza, Sabirje. Që si pas këti du t'i këto marifjetet e në kandit? Që je bej qëta du t'ja, bolla, kje. Ere, ku qëti? E prur e kokën, e? Jo, e lasht e bythe rapit, la faste me gjelon. Ere, se, dhe shaka, se di një sezin keme pa kokë. A qa, bere? Po, i që, po lozim shame e gjelon, po na humbi kali. Kali? E. Po kërgoni një në fshati ma tajmë, ka i kandi? Na humbi kali i gurë, me. E gurë? Humbi kali, me. E, me. Qupa na që nga shumë? E? Qupa, me, qupa, e. Qupa, ju befte mamaja, za e zhuar e qupa i me. E, po, ko se babajt, normal që e Qupa ime o mundohet të marri një shtëpi tre dhoma në guzhin Tiran. Qa thua me, qa thua, e kini lojtër meq. Si e? Do marri tre dhoma në guzhin. Me qa të ti marri? Do shesi i dhinte? Jo, jo. Do ti marri me ankand, fuat. Qa është, me mish vicës që? Qare? Ankandi, me mish vicës të pakten. Po e ti medje vetëm të mish i e ke, jori jo. Po qa është, moj? Ankand, qupa ka edhu qupërinë e saj. Do japi qupërinë, do marri 3+1. Qa të moj? E, qupërinë. E shë zguash. Që e sua, moj? Po, që e sua, moj, që qupa paska da një cima fort, moj? Jo. Ku esh? Nare, na. Ku esh e zëtë ambi? Hello, hello, një mërëma dashur të lishikues, mi shqiptare dhe të huaj që në ndishtë nga gjithë bota, jemi në Lafe Story. Sonte me mua si gjithmonë, me vajzat këtu që janë bërë shumë të bukura, mirë mbrëma vajza. Mirë mbrëma. Por edhe sigurisht me kolorin, mirë mbrëma kolor, nuk mund të mungojnë edhe opinionet e tua shumë pikante dhe të përpikta. Do të thonë ju ku është princje, a është me shumë emocion. Pas skene, ne eftojmë tani vjene Esmeraldi. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma every day dhe publikut. Shumë emocionuar. Shumë. Por e vajzat. Shkemi. Të vdesë në kush pëthot shkemi, mua mirë, mirë jam. Ju dhe mirë li? Mirë. Mos kemi mërzitur. Jo, ta një shërë. Mos kemi, do presim, nuk në lenë në këta. Êshtë si do t'i vej, mua beti dhe do njësi mu. Po? Sigurisht. A më me i thonë diqa Esmeraldit? Pa tjetër, pa tjetër. Esmerald, mram, t'kam po në amër. Dhe me serbe. Për sotë? Po si më për mos më ke parë në për ujra, se së mure, e kam dorë me një. Jeja, se ma nëjna në pova gjakë edhe u prej shandra. Vajzat, ka diska për thëmë? Po. Po, edhe unë t'kam parë në ndër. Edhe vajzat, po pes të takoj me ty. Po më pëse i dënoni këshu këta njërës, pëse i torturoni këshu? Po më ka parë në ndër, digjo, po jeni një gjuna këshu, e? Të doja jo të vetë unë, digjo. Sa të apem dhe sa të më lenë, po së përcitëm ne të dy mbaje men. Mbaje men! Esmeral! Po... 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 Bashkë do përcasim e do përcasim... Po! Po... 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 Po...
më limni. Ka nisur, e valishti me zvajtave. Ka nisur, po. Emocionet nuk na mbajnë. Po më thuaj, si ndjesh, shoh që ka nisur shkëndijat. Shkëndijat. Po ndoshta me njërën, ka diçka më shumë. Po jo me të tëra, mua po më zej korrenti mas, po baj. Tashi, ta nisim atë siç e lam, me tre në ditë. Nga dalë, kam zgjedhur. Dal, princ, jo, po i kam zgjedhur, i kam gati, vetëm. Si fillim dua të më thuash diçka, ke disa ditë që ke ardhur nga New Yorku këtu në Tiranë dhe diferenca që sheh, po. Edhe këtë javë kam ardhur nga New Yorku, ha? Princ, e shumë shekator princi. Po. Si të duket Tirana? Tirana, në fakt unë s'është se kam shëtitur shumë se më kanë zënë një hotel në Dajt edhe më lënë aty. Kisha qef. Në fakt të sheshi Skënderbej, të kaloja njërë se... Prinsi e bon, të shakan e bon për ju, që të kishë emocionet. Mirë, prins, ke haruar ditë shka më duket? Bo. Êshtë i hutuar, prinsi, nuk ka faj gjithë të bukuri këtu, edhe sigurisht i emocionuar edhe nga kolori, dhe sa i ka në majtë gjuhës ato gjërë të kante. Me si po pres, me si po pres. Zonë aji që shpër për fjena veshë, mora dhe shaptarin dërë, duhet në gjosh mua, hajde shpër, hajde zemë, hajde dhe prekje, pje pishka që. Edhe thashëm se s'po më shajnë. Prins, jemi gati. Gati, atëre unë zgjith. Ke më vonë mërë, budala, ke më vonë, pol për vajzat është, hajde zemër, si nga prova, nëse t'ishe shumë një për prova, hajde zemër. E po tari, vajzat unë i pëlqej shumë të gjitha, vetëm se s'më lenë. Unë trek edhe kafe, po tani që po e mendoj edhe pis me i natë unë i a. Vetëm më lini. Të nisim, të shërë, si do vetë mërë. Si fillim, kemi një surpriz për ty, për publikun edhe për vajzat. Vajza princi ynë, do të bëhet yll Hollywoodi, a i është ofruar të duar një film në Hollywood, po është të vërtet, ka shumë pikërisht regjizori me famë botërore, regjizori holandez Erik van Gerhardi, cili ka bërë ofertën princit tonë për të qënë në rolin kryesor, në rolin e James. Vërtet. Po. Si vjen ky lajm për ty? Po, që të dhe mund në aqë mirë, sa po mësojësha me Prince Slack, unë op, edhe aktor. E me qufka. Mirë, jebi. Po, tashi, qërë do bëjë unë aty? Do të zbulojmë vetëm pak nga filmi, bëhet fjalë për një histori dashurie, pra ti do t'jesh në rolin e një djali gej. Kushta me? Po? Qërë mërë, qërë mërë, gjohë një rinë, qëtë gjushu dhe këta. Do të dhejshë ajo, hajde zemë, qëllu një qëtë. Si me ndonë ti? Për me s'ka problem. Nuk ka problem. Po fare, madhvish, gej, unë jam shqiptar, nuk ka ndonjë të gjithë njëre si jemi sikur. Në majnë, kolorë, qëfar do të thoje ti në këtë rast? Në majnë nisim, në majnë. Atërë, doja thoja që, ja se qëfar bën këj show jonë. Onë, princi që sot e tutje do jetë aktor i Hollywoodit. Besoj që edhe për vajzat tona të bukura, besoj të gjenë vetën këtu në botën e televizionit, apo dhe ku do tjetër. Por, vetëm një gjë kisha në lidhje me princin, nuk pashojmë ata zjarin. Zjarin që ne kërkojmë nga ty. Vajzat janë shumë bukur, ha? Ti, ke si të balo. Unë po përvëllojmë të më prej kështu digjesht ti. Dekor, për përne nuk për shikojmë. Si, po do të zhvishem këtu, ha? Që kjo këto, more? Hajde, bëj kompliment Jacqueline-s, ndis debatin me zvajzave, hajde shpejt, të gjelozoj me njëra tjetërën. Jacqueline-a ti e shumë e bukur. O, të më zetëm Jacqueline-a, po sua ada. Mirë, prins, pra kuptuam nga lajnë. Qo, më farë, se më tha, ndis një edhe një qik debatin. Këshu më tha, ndis, e mëse më... Në si të regohë, jo, shatar do të griore, do të shkatrojore, debil. Hajde zemër se je shumë i përës më dirë nga Prince, pra ti të regove që je shumë open mind, nuk e ke fare problem që ti do t'jesh në rolin e një djali gay. Po s'ka me problem, po të themun sështë qarka, s'ka në një gjithë keqe. Nuk ka zgjë, sigurisht, për ne është ndërri madhë, ti do të shkosht përfajsosh atje ne si produksion pa tjetër, por të gjithë Shqiprin, New Yorkun. Ju pys, nga këto skenat, ka këshu? Po, pa tjetër. A? Pa tjetër, do t'jeni dy djem, që do t'i bëni këto skena, pa. Bravo, princ. Po, princ, jeni dy djemë të rinj, homoseksual, që dashuroni njëri tjetërin. Mërzitet, princ, i këshu, që shkjo tashin? Pse e zbukuron për deras, po atina? Po. Po, si me po? Po. Po, më dhët muan. E bën nga emocionet, kolor duam mendimin tënë. Prit, një sekund, shko, lor, tani, kolori do flasë për bythën time.
Dalë mes të është tim janë në loj. Prince. O si prince. Ta shi unë kam ardhur për këto. Këto të shkreta ta ju po thot kam par në endër. Kjo të kam par në endër. Ju s'më lini. Ta shi ta avit i pari unë, po jo. Ti do të bësh krenarë dhe vajzat këtu. Besoj edhe ato janë dakor që ti të luash në këtë film. Moj vajzat mund t'i bej unë krenarë. Po unë vajzat duhet t'i bëj krenarë si mashkullë, jo si. Por në bëbosh ti si të vetë unë pas taj apo. Në New York. Por në New York të avem vullin që në doganat. Prince, ju ne vëm këtë thjesht nga emocioni, jo, e ndje papritur. Everyday sinqerisht me gjithë shpirt, po nuk e bi dot. Jo, jo, nuk e bi dot, se s'ka, qërë, të vëdvejt e ta bi pa qef. Do të mbushim, më bjem pa mirë. Po, jo, nuk e, nuk e... A me qërë për kazena do li emri për ushtar. Prince? Jo, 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 s'ka Prince. Prince? Ja, që një kolori. Ke qef, të luash në film? Fal, po flasin për tjede gjë në radhë parë. Më falë, Esmeraldi. Unë po habitim, fakt, se me mendova në fillim, sigur Esmeraldi e pranoj e u tregua, po shikoj një mentalitet shumë të mbyllur që është tipik New Yorkez, madje jo New Yorkez, është pjesa jugore e New Yorkut, është tipik një mentalitet i mbyllur manhattanez. Dhe po shikoj një diskriminim të njerëzve që kanë orientim ndryshe seksual. Pra nëse kjo ofertë... Gjithatë, unë nuk do ta refuzoja. A, ju do refuzoni? Një ofertë për 200.000 eurosh, një kontratë të tjilë. 200.000 euro? Po. Po ikë. Ikë, so, zdua. Zdua, nuk e bidot. Po flasim për ty. Po për mua, për ka? Nuk dua. Prince, i më shdite, më kemi kohë, deri herën tjetër jam e bindur që do t'a kesh menduar mirë, do t'a kesh menduar që ti do t'shkosh e do t'na bësh të gjithve krenar, që shu jam e bindur që do t'a pranosh edhe do t'shkëllqesh atje. Si, do më lini ndonjë nga këto t'i njëm nga afra, po... Aste po kafshoj batanien i thuj e vadhem bët me dhëmë të ashtë, se s'durojmë do të. Prince, vajzat këtu janë, do të të presin ty, por Prince në erdhën në fund për sonte. Si, në fund kështë si... A manë, qërë po bëhet këshu me mua, mama, më verë dorë. O idiot, debil, qëmërnu. Por nuk e kam e ty me bëvlas me zotin. Prince, me gjithë zemër, nuk ka faj, ka shumë emocione, kjo ishte një surpriz vërtet e madhe për të, do t'i ndryshoj të gjithje të njame bindur. Dashur miq, do t'akojmë për sëri me La Festori javën që vjen, bashk natën e mirë. Mosem, pa e mbyllur ta mam të vitit, të ulem 2 sekonda të pak të... Prince, me të... Erdi. Ue, qar makine kanë këta Amerikanë të re. Hajde makina, hajde, u. Me ato felininat, si e ka këtë që të trëmin, me atë ret. Ue, fantas, do t'a bledhe unë i makina, kjo Antigoni, ta di se e vdes. Janë shtetrore këto mërë, gjdo bleshti, mësja fut kote, s'kemi të rezine makinave tua të shi, t'lutem. Po shkoj ta pres. Dakor. Nuk dua asë një budalalik nga goja jo. Shne o budalalik, përse të duke në gomaru në tyë. Po jo, më po ikput në një erti. Po okej dhe jeshtë ta fjallë anglisht i them, mësot edhe ajo që janë ignorant këta. Mirë, po mësot që? Po jo, ja ta ta shumë përsërisht në që. Po është televizori që respekton në ambasada amerikane, ore, po ti flasë ta fjallë, yes, no, mister ambasadore, Tikanis, jo, Tikanis është greqisht. Unbelievable. So. Sure. Of course. No. Hi. Welcome. Hello. Yes, erde. Nice to meet you. Faleminderit. Thank you. Ambassador Mr. John is the president of Alpazar Television. No Alpazar Television, çdo gjë, media full, komplet. Kam spitale, kam në gazeta, restorant këtu. Okay. Gatuan refia, fasule. Ushë, dakor. Ushë. Po le pjetër si në shtëpinë, të jemi rahat. So, welcome. Beautiful. Thank you. Beautiful. Yes. Kemi qënë në Paris, me Antigonin. Ajo ndër është Antigoni. Yes, e kësë. E kanë gjyër flokët. Jo njësoj. Stoka. Kemi qënë në Paris. Ka qënë në Paris e tja Amerikane. No, I have never been. Qa të të? Nuk ka qënë. Qa ke humbu për kokë të plakun, dhe gjo bura zeri. Ikë në Paris e do që mëndesh, te kula e fjellë. E mingitur, e? Kula e fjellë. E, lartë atje, nuk ka më bukuri,
50.000 euro kemi argjuar unë me Antigonin një ditë atje me kemi çmendur Paris djenët. Ju falenderoj shumë, zonja ambasadori, që jeni këtu. Ardhja juaj është vlerësim për ne. Ne jemi një televizion i ri, por synojmë gjithmonë që të jemi një opozit, të jemi gjithmonë me lajmin e parë, të themi gjithmonë të vërtetën ashtu siç është, pa u ndikuar nga politika. No bad luck. Nice, that's nice. I like television. Kur kam qenë e vogël, më pëlqente shumë të jepja lajme, news. Nice. Do të japësh lajme ato? Po kërkom të plaku të rrede, e ma thua dyrë, falo si në shtëpinë tënde, nda loja të fële ti, ti apësh në ashin një lajmet. No. Bërë qefin një hërë. No. Në ashin, duat t'jesh si në shtëpinë tënde. No. You know. Yes. Do të drinkësh në një gjë. Të ku, nevoj. Drink. Would you like to drink something? Yes, a cup of tea, please. Qaj do. Qajo, kemi qaj mali me mjallë. Pusho. Fëtë, mos u vonoa, Antigonin e kam zonjë. Yes. E kam patu dashnore 2 vjetë, pas taj u martua. Po, të like Tirana, beautiful apo qka? Yes, qytetë të bukur, yes, I like it, beautiful. Beautiful. Yes. E, mirë. O, Jurise, ere parë që takojmi në afërse, duhet kesh dëgjua për mua. Në Amerika, na i esë, s'karen mua beti, shtu. I'm from Naples, Miami, Florida. Ato të parat, ne ishte Florida, e? Ajo Florida, o ti, Juri, më që mënd, ndër e kam të vete njëherë, të ka jo shtëpia që ka patur Al Caponia, mafiozit të mërë shëm aji. Fyksime kam, mi shikon dhe flokës si a imbaj. Kam, dhe jo, e në ashi televizorit të bërqen, është njëshi sot këtu në Shqipëri. Mos e shiko se qa thonë lartë e poshtë, se nuk kam vetëm këtë, kam gjitha ato gjëra. Dhe po të më dyosh mua, Juri, se më bërqen dërshmëria e ote. Mos u avarë këtyre lamashve, se të disë janë apo jo, ko dosha komplet. Po të dëgjosh burazerin, ta ti eshte tu, bëjnë në një lekë dhe qa ferën. You're an entertaining man. You're an entertaining man. No. Yes. No. Si janë mardhënjet së your relationship me Edi Rama? Me Edi Rama në, është fantastik burë. Dë gjotë, po ta themë si burë a zero, Juri. Nëse ka një njeri në Shqipëri që është njësh, është Edi Rama. Të tjerë të shime e gomë, për kokë plakut, të flasë tapur, me zëmër tapur, se si që më fletë të flasë. Okay, thank you. Ajde, pje e qajnë. Thank you. Thank you very much. Do shagarë, moj? No. Dakor, të bëf të mirë. Se mos thendë një gomarlëk edhe. Një gomarlëk, për kokë të takut, tash në një gomarlëk. Shore, është mos nesh, jo. Atërë, zënja ambasadore, si shpojë e thoja, ne imi një televizion i pavarur. Ju duhet të jeni pra në njerëzve and their interests, jo të jeni sponsorizues të pushtetit. No. No, mos ja fut përdës tani, no. No, bërë jo tani, unë të me pushtetina. Unë i ndërë në litarë këta, jenëve të ti, nuk ka me mua. Televizor imë si që ta t'i goni, nuk betë. Kujdes se kupton shumë mirë dhe Shqipë. U? Pa. Dekord. Se të tregoj një rast, burazerit ty. I mora unë nja 2-3 ministra në akë të këti këmës. Këmët i e di përke, jo këmë madhi. Edi Rama, këmëja, se këshu i themi ne me pseudonim, ne njëzit e afërt. I mora, 4.000 euro drega o Juri, o të ngrën që bëninë, do një dhe pare gjepje, 900 euro bodile e verë, se ja, këj njëri drinë në tavolinë, mos më ngopë që i thash, e lama është komplet, po nuk pjota se unë i kam lek të pasra, me kupton, urdo. Po shë. Atëherë, ne mundojmi që t'jemi në televizion shumë seriosë, dhe besoj se e kemi arritur që limit. E di që kam rauri i gazetaro. Kemi ndo një program për Christmas? Po, për... Krishlinje? Për vitin e rio. Oj, Juri, me kënge, valle, spektakle, po humor, të shkryje shore, të dhite shgazit, ose arroba, po që kam bjerë diplomën e ati show-ut. Patentën. Patentën. E kam bjerë që janë 18... 18 qupa edhe një qunë. Is the same with a bachelor show? Jo.
bachelor ish universitet, e kam bler atë. Shfushemi programin. E, dakor. Ai çuni kap një nga një të tëra, po të mban mbërthyrë se në Shqipëri bë ça të duash, po sfutën na ato gomallëq ato. Nuk të shikon njeri. I don't like it. Ë? I don't like it. Pëlqen. Nuk të pëlqen? No. Ndallo, merr atë regjisorin, andalloje thua show. Andalloje tani nuk. No, I'm sorry. I don't like it. Por jo çdo gjë që zhvillohet in USA, it's beautiful, është e bukur. I don't like it. Tata, nuk është nevojshme që ta heqësh programin, kaq. E kuptova. Kush është your activity bazik, si keni hapur your television? Na diu tani. Dëgjoj. Me para djerë se motra, drënk, po. Jak. Në fakt, Johnny ka pasur një pasuri nga gjyshrit e ti dhe ne menduam që të investonim në televizion. Te do të gjosh të thonë për mua që jo amar me prostitucione, me drogë, gjëra të tila. Janë buda dhe lëqe, për kop të plakut, para djerë se më shikonë në mua. Yes, yes. Po, ti, Juri, i kam yrë detit 12 balë me skaf, që qoja na vlora në turist. Në Itali, në 97-ën, deti det, e disa qindra mira turist kam quar, kam punuar me djerës. Vol, pra. Dakor. Vol, pra. Pastrimi and qarkullimi i parave të pista është detyre organeve të drejtësis and spak. O, ti shkoj deri në fund, o ti, o Juri, o për kokë të plakut, o rëse, do punojnë këta të spakut, folu një qikë. Se u gëzova shumë kërë të dëgjova par dje, që the që gjykata kushtetuse në 31 djetor është e mbaruar. Disa u gëzova e kam puthur Antigonin 3 herë pa ndërpre, pa frymë e kam lënë. Ore të vej, dëgjo, se vati dhe ora, do të provosh njerë byrek që bën plaka ime, regoja që kanë ty, ndroje mua beti se... Zonja ambasadore, të shikojmë ambjentet e televizionit? Oh, yes. Televizorin një papar, do që mëndesh, ta thot burazeri këtu, te televizori im, që mundesh, po para saj, do bëjmë një picture bashkë. Okej, okej. Ta kemi kujtim. Yes, yes, please. Ore. Dakor. Masë në gjesh. Dhe goni vim në momentin ku unë gjithmonë kam dëshirë të ndaj me ty edhe mund të them ndo vite fundit apo ngjarje që na bëjnë më shumë përshtypje gjatë javës. Mua më bëri shumë përshtypje, të paktën këtë javë kishim 30 vjetorin e lëvizje studentore, pra më 8 vjetor të vitit 1990. Unë atëherë nuk kam qënë në jetë, kështu që presë nga ti të më tregosh diçka. Po, mua më përqenë gjitha jo pjesa që në momenti që artikulon dhe mbledhë se qëfar do të më pjesësh, nuk më vendosë në pozicionin e agronit, të themi si bashkë moderator, po më përdorë si veteran. A nuk të e nuk është ndershme, këptona po e. Me gjitha të kësërën pa dashur, kam të drejtë që në retrospektivën time tjetë një film i shënuar dhe i rëndësishëm. Me gjitha të, pa tjetër që është një ngjarje për të respektuar, është lëvizja studentore, cila ishte preludi i fillimit e një epoke të reja, sa që quhet epoka e demokracisë, dhe shqiptarët me thirrjen e famshme duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe liri demokraci, natyrisht kemi vazhduar në vite e në vite, duke ndëruar gjithmonë të për të shkuar dhe të Europës, dhe ajo që më lumëturon, është që dhe pas 30 vjetësh në përsëri vazhdojmë me thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Europa. Dhe me gjithë të bëra përfonim, është i puna e ati momentit të treni, nuk e din që ofse ke hypur në njërë në treni, kur treni sa po ka njësur, dhe ti në platen e sa e fillon vrapon, në platformë në jetë, vrapon të kapësht trenin. Po në momentin që ne do kapim trenin, do kënë zbritur gjithë vagonit e tjerë që ajan për para nesh. Dhe e qëdishme, por reale, është se edhepse 30 vite demokraci, 30 vite që nuk mund të mohojme dhe elementet tjerë të zhvillimit. Naturisht. Ne gjithmonë vazhdojmë me teorinë një hap para dhe dy mbrapa. Kjo është bukuria me madhe në shqiptarëve, mi thate, pa marësik që nga vërshqisit nga të gjitha, jeta është e bukur. Dhe pse vazhdojmë në rëndom që ne ndërojmë gjithmonë për ndërtuar demokraci, dhe në Shqipëri vazhdojmë akoma të udhëheqë gomari për para kalit. Unë uroj që tjeshtë të bëhet më mirë për gjithë ne. Për këtë ki besim. E para, sepse ndoshta edhe natyra e asaj që ta shumë është edhe për shkak të këti viti, është quajtur që në fillim viti brisht, 2020 dhe nuk zhgënjeu. Ashtu vazhdoj deri në ditët që jemi në një situatë të cilën gjithmonë, por ajo që është më e rëndësishme,
Në ditët që vinë gjithmonë me besimin se do futemi në një vit të ri ndryshe dhe për një epokë të re. Jo vetëm në shëndetin tonë, por në mendim dhe në lëvizje. Natyrisht. Por le të rrim tek momenti i minjojës dhe falënderimit atyre që mundësojnë realizimin e Alpazar. Dhe një falënderim special shkon për perandorin e biznesit shqiptar Agna Group me brendet e saj, Bira Elbar, birë për miqë të vërtet. Uj Glina, një jetë me ju. Makaronat të Misko, makaronat më të shishme në tavolinën e familjes shqiptare. Faleminderit Agna Group që mbështet Alpazar. Ja, kur i takojemi në këtë puntat të 11 me mua Sidorelën dhe... Takuami, po jam unë Sidorela. Ua, që pas kam sot kështu Sidorela, thash më falni, o? Të shila. Që këti mi zimër, të gjohë mua. Po ke kol, temperaturë dhe të të dhëmbin pak veshkat këtu, ke Covid. A ma, po je vitëm e të vjela zimër, je shtatë zanë, dorme një dhe mos e diskuto me asë... Po që a thua, mo që a thua me këngila shtatë zanën. A të për mesajë... Do rishë mirë ti karafilo, mos më përshkullit. E po karaj fil të lutem, karaj... Dani, file, mos më përshkullit mua se të ndzirë jashtë, okej? A unë sa për të ndezër motore, tash pa... Motore dhe makinat ndizit i tërkund. Tani do fillojmë. Më falni, Josefin. Po, ta. Për para se të fillojmë, shikoj bosh kariken kullet të Sila. Po. Mos i ka ndodhur gjë dhe ma banit të fshet. Mos u shqetëso, të Sila ka bërë një ndërhyrje të vogël, por që do të amari vetën shumë shpet dhe do tjetë në puntatën tjetër. A të shkoj dhe unë, nuk e duroj do të mungesën e saj. Jo, jo, nuk ka problem, s'ki nevoj të shqetëso e shpare dhe tani do të fillojmë me programin, o? Fillojmë. Mirë mbroma, mirë mbroma, miq, ja kur i takohemi në puntatën e 11 të përpuqen. Tashmë, me 180 milion shikime! Ka ndodhur shumë gjëra, por do doja të ndalesha tek ajo çfarë ka ndodhur ditëve të fundit. Një ish konkurente për pushën ka nxjerrë një foto që është shumë e rëndë për gjithë ne, pasi në foto dallohen dy persona që ngjajn me Gjingjerin dhe me Norin. Tani do doja të pyesja Norin, i dashur, çfarë komenti ke për këtë foto? Nuk mund meri me budalijet që thot ajo, qerimja, që shë e. Të lutën pa emra, o? Po, një se qërënësi ka, mi fjetë se e vëtën budalijet, thot. Në është ta mund këtë qenë kohë që unë kam qenë Itali në ato kohë, edhe bo, aki mund të jem taku me Gjingjerin, se po ti isha e shumë. Unë nuk do të gjeja këtu Gjingjerin, do të kërkoja ke Panamë e Nishan, në kuptana për e. Gjingjer e dashë që farën i me këti? Nuk e di në fakt mendoj që ne mund kemi një foto gjatë kohës që unë kam shëtitur shumë në përbot duke që një modele e famshme. Nori mund këtë që një fanci imi edhe thjesht kemi bërë një foto kash, asgjë tjetër. Po deri këto ti milderi e famshme ti modele, po të regot të vërtetin e foto, se duke një qarë të da një polëre, hajde. Po them që jam e famshme edhe shumë persona mund kënë foto me mua, nuk ka asgjë. Tani ajo ishte foto në krevatë, nuk ishte një foto me një fansë. Aha, është foto në krevat. Jo, jo, nuk ka asë një shans, pas taj put në shikoni, mua dhe Norin nuk në nëzë një krevat, kështë që... Aj shumë, da puti me këtë sa edhe mua më dhe mbi vlat shko. Landi, dashu, qëfar me ndimi ke? Tani duke e njojtur të gjithë karakterin e asaj vajzës të cilës tashmë është larguar, është një ish për ne, do thoja që mos harrojmë edhe atë që qëfar ndodhim i disme edhe asaj. E të merë. E, mos të zgërdhiu në dru. Bampe, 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 2 milion shikime në Australianë. Dhe në fakt, po ta marim kështu, ajo nuk ka mundësi që ti mundi fizikisht Gjingjerin edhe Norin edhe vepron kështu. Për mendimin tim, unë mendoj se o këto të dy, këto dy ftyrat, po na fsin diçka dhe po na gënjeni, ose ajo që e ka postuar të foto që ka e pa ftyrë. Gjithmonë, kjo është mendimin. Pa tjetër... Jo, atë mendimin tëntë, mbaje për mendimin tëntë, se për mendimin e ti, ka ndenjur 6 ditë në që e pe krip këtë buri këtu. E, po, ashtu me mua s'ka sanqë, po, jatë mendimin ti mund këtu. Me li. Taku. Taku i dashur, pse ke ngritur dorë, nëse do të ndrosh vënd, mu të ndrosh. Absolutisht jo. Po, më thuaj. Në qofë se keni një numër kontaktit të Tesilës,
mund të më afroni që... I dashur, të thash një herë që nuk e nevojë të shqetësohesh, ajo është shumë mirë, thjesht do të vi herës tjetër, sepse ka bërë një ndërhyrje të vogël. Ti dërgoj një anjëzile dhe ajo ma këthe ndë mrapsh. Mos u shqetësoj, dashur, ajo është shumë mirë, do të kemi puntatën tjetër, do të kemi shumë gjëra që do të ndodhin, por ajo që farë do ndodhë sot është se ju do merë një vesh se ku të gjeni fustanin, si i imi, mund të gjeni tek Roba Qepsi, Afrimi, ju lutem. Kurdro. Afrim është emri i Roba Qepsis, nuk... A, thash se erdi momenti që të përpuqem dhe unë. Po, mirë me që jemi këtu, do doja të bëja një pyetje. Po. Ti me këtë do përpuqeshe, me cilën nga vajza do doja dilje? Tani mua më pëlqen Ginger. Normal, se me të cilën s'ke shansë. Pastaj edhe Ginger më pëlqen, por më shumë nga gjitha, më pëlqen Ginger. E the, pra. Edhe... Pa bërësi se duat të është ndoshem, po Gjinger më pëqesh. A frema? Urdhëro? Një gjë këtë do më bo largime? Si? Po ke kjef të të shnoshën ngru, kësha kjyta shenë këto. Ti që lidi, s'ka lidi me ty, kjo pasaj... Sjarë, sjarë, ka filluar dhe banë. O, ma se pruj me s'ka lidi me ty, më nori. E se ta tamo ta shtërmoj soratin pasaj, në gjove? Shumë interesant. Quna, nërkohë të mos harojmë, sepse ne na duhet një takim tjetër. Landi, këtë do takojmë sot? Për mendimin tim, duhet të takojmë... Karafilin. E po karajfil, bre, karajfil. Karajfil, do më lështë të them karafila, po gati është afrimi për takim. Më falj, më falj. E pra, po thoja që të takojmë karajfilin me Sidorelën, pasi i kishte bërat poezine, bukur edhe mua njerëzi që shkruaj poezime për qenë shumë. Landi ti gjithmonë godet me këto zgjedhje. Po pra se unë jam nga ta njerëzi që shkruaj poezia në zdetit, unë detit, detit. Sa bukur, Landi. Oke, atëherë kërkojnë dim nga regjia që të sjellë dy karige këtu dhe të realizojmë takimin e karafilit të zbashku me Sidorelën. Jëtë interesant. Deto, deti, kaltër, shumë. E ndërkohë që regjia rrugullon edhe karigët këtu në sken, ne do takohemi pas pak për të ndjekur takimin i cili do të zgjasi për e 3 minuta, ndërkohë publicitet, rikëthemi pas pak. Vjen momenti për të falenderuar Berlin Tex, markat më të njohura, shumë lëshmëri në veshje, çmime të ulta dhe veshje ekologjike. Të gjitha këto në një vend të vetëm në Berlin Tex, por aty do të gjeni edhe veshjet slow fashion, një ndër trendet e të veshurit bukur që po përqafohet edhe nga personazhet me famë botërore. Të vishesh me Berlin Tex, do të thotë të përqafosh natyrën. Ja jemi rikthyer, ndërkohë që jemi në pjesën më kulminante të kësaj puntate, do kemi takimin e karafilit me Sidorelën. Ky takim do zgjasi për rreth 3 minuta, kështu që e ndjekim. Sidorela, nise ti se kur e nisa radhën e parë unë me Gingerin Mazurinori edhe kam tërst. Të kuptoj së mirë, nuk ka asë një problem. Para se të njësim, unë duat të them që, si që kam përmondur dhe më parë, unë jam një vajzë që nuk kam darë kur me një djallë, kështu që ti si të thua si a djallit që do të thues akullin brënda me. Jo, jo, unë nuk do të thuej, unë do të shkri akullin. Shiko se duat të them diçka, ndoshta kjo do bëhet lajmë për portalet, po... Për unë do e themë se duat t'jem sa më isin qertë me ty. Edhe unë jam si ty. Jam i papreku. Josefina, mund të them edhe unë diçka me që jemi në këtë moment? Po, mund të thuaj. Të them të drejtën, edhe unë jam njësoj si këta. Josefina, më falë, më falë, me qënë se qënë ka puna këshu, edhe unë jam si këta. Me qënë se Ginger është si ne, me ndova që të kem një përpuqje, sepse edhe krevati në ndze. Ua, Landi, qëfar ka ndodhur këtu i dashur, qëfar mendimi ke? Êshtë diçka e rallë që mund të ndodhi në një emision, live mund të ndodhi vetëm në përpuqje. Nuk e di zemër, nuk e di a e ke dëgjuar atë shprehjen e famshme të Edi Ramës, nuk kini parë gjakoma. Po zemër e kemi dëgjuar. Por ja tashmë, ju nuk kini parë gjakoma. Sepse edhe unë zemër. Duke qënë se këto 3-4 vitet e fundit kam qënë anës detit, unë detit, detit dhe unë, edhe unë jam si këta zi. Pra një të një si këta zi. Mërja një pa prekur! Urime zemë, urime po taku. Ua, mos më thuaj taku që edhe ti jesi ne. Absolutisht. Edhe pse i përkas shënjës Virgjëresha në horoskop,
Uj të zi ju kam zjerë tërë shenjave të tjera. O, po, kjo si Luanin dhe Britjapin që ari kam bërë. Ua, qëfar emocionesh, po keni emocionuar pa mas, pa mas. E ndërko që jeni shprehur, ka që lirë shumë, keni të turuar edhe mua që të ndaj diçka me ju. Ja ku e them sonte live për herë të parë këtu në Përpuqen. Edhe unë jam një si ju. Ua! Faleminderit, faleminderit dhe me kaq shumë emocione do mbyllim dhe këtë puntatë të Përpuqen. Shihemi puntatën tjetër me më shumë klikime, do e zbulojmë herën tjetër se sa shumë kemi shkuar, se me gjithë to që ndodhë në landi zemër. Zemër nuk e di, nuk e di, mbyllem më mirë para se të mbyllemi fare. Për çaputje për gjithë ju. Faleminderit. Shqyqyr, o zotë, shqyqyr. Shqyqyr që doli kjo vaksina, shpëton kalabeloku se na hangri kjo murtaj, korona. Shqyqyr, o zotë, se ngelem dhe mbyllur brënda, ta ma musizoj të e pulis në kotec. U që mënda dhe njerëzia. Me maska në fityr si kur janë hajdut të tërë. Kurel! O, Surel! E, mame! E, që kishë, se e, kam pak punëm të shkruj. Qa po shkruan ti? Po mbëj një poezi. Poezi për kë? Po mbëj për meri, se ka dikindin pas njësë, në thashtë ja boj sëpri. U që më vjen në njërë të tangop me këtë kokës? Në të pola ty, në dru. Bën poezi për merin ti, e? Ashtu bëja gruas, kreja bishtin, gomar o gomar. Mame, të shi... Tregoj vëndin gruas. Mame, më thypë se më thire të shi se më largoj me ndimën se po shkruj. Ka vajtër e dirama në Amerikë për vaksinën, për ne. Ashtu, e? E. Pami, mame, po, se o të e qa Amerika fort për ne shqiptarët. Rija ti, se qëkër me Amerikën ti? Po... Qa në ka Amerika ne? 2 milion popull gjise jemi. O, ja, lezoj atje, o, e shpiku dhe Turqia vaksinën. E shpiku. Edhe Rusia e ka shpikur, edhe Kina e ka shpikur, edhe Gjermania e ka shpikur, edhe Anglia, Amerikë, po ne... Ne të ndjerim bëthën, se s'kemi qatë bëjmë shqiptare, sapi. Ah, tuaj, ah. Ah, ti ishte e gjallë, dajua. Qa dajë, thume dajë, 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 gjallë është me dajë me rriga që në gjithë jetën, që kemi dajën, si kuptet? A, dajo Gjani, dajo Gjani. Ti ishe gjallë ti. Zdo ishte këtu Shqipëria, po lumi që ta amari, thuaj. O, mame, po gjallë është dajë, mi, që jetu fornë të shi. O, shaplamaku i mamas, o gomar. He. Gomar, po da tem, në mi kësha bërë një dru, ti shte ngrorë gjithë qyteti, se të bërë aty. Po dajo, kë kemi ne? Dajo, bre, që kemi fërë? Dajo a i mamas. He. Dajo a i mamas dhe Shenverogja. Qa thumi, qa thumi? Se kemi pasur murin, një mur në ndanë të bashten time, me bashten e në Verogjës. He. Po unë kesh qoqole e vogla tere. Ndërë e i fiku i atyre në bachen tonë. Sa koj që e fiqe që hani. Pra ne ta kam vëjmë në fiqe të një. Po, po, prandaj, prandaj. Se dajua ka bijak, ka bijak dajua. Kishte që hëtë në zirje gjusë më lafi. Ishte ku ishte. Jo si ty jarin është... Shumë të vënua kjo nusja. E... Kështu vënua gjithmonë. Po qatë bëje shketa, lodhet, lodhet me momen del përmë shtatë mjesit e vjen shpitë shtatë darkës. Asnje nuk vjen me herët, asnje. Po, rëngër drekët mamaja ty, lodhet ajo. Ka dishi, më s'ki nëjë problem që u femrash në i gjo? O, të rëngër të mortja, se të kemë problem femëror unë edhe do t'i thema sa i grua sënde. I kami? O, mërë e pirdu budala. Shumë budalat kështë. Në njerë më duket këshu si kur së mbush. O mame, amon, të lutë mës në hapë të ilashe, si do në fusish në shërë me të, amon se është me hormone, si kur është me hormone, bërë t'i ku qitë. Do t'lasti mua, ka marrur në shtëpinjë djagit. Dërëmbet me, dërëmbet me. O le të rëmbet t'i dhe t'na balkoni, gëldum. O, jam shpinjë djagit unë, me mua, jo më që ja vë thojnë në grykë. E, mi, mi, të shi më suqaj, të shi më suqaj. A dëtë si në dhe pak mandarina? Jo, se kanë fara. Ha? Jo. Qa të?
Qa ke në një gjë tjatra aty? Në një koqe molla, në një hurma, në një... Qa ke kështu? Qa do? Do një tjilë të fiq të thatë që shkën me arra me... Ke arra? Po, kam. Po lajthi i s'keni? Po me i kam një lajthi. E dytje koka lajthi. Sa të shtyemi të bëzë mamaja? Po, t'isil rejni, t'isil. Ashtu. E kam florit vjali. Po nga godi ti mori këtë mortje madhen? Kudalaqë, e gënjen të ziun, i thot iki në shtatë e vinë në shtatë, se nga mbaloset andetutje dhe më vjen e lodhe i gjoja. Ja, mame, ja ku i ti. Po që i deshe të bëf, mamaja? Ha, ty në dihi, se s'ka për më deshe. Sa për të shtyrë o birë se? Pe dimi. Po mirë më birë. Ne. Po një fëmi nuk na e bët. Të telendise shamete, kam rritur 7 fëmi, rri këtuja, televizor dhe shmi që gjugis në një gjëna këta. Këmë të rendë, mami, këtë dinë, për zonëtit për natë, jëmë dërshit për natë. Në dhe po ajo? Ajo fëllqumë, që për është këtë, anë në gjithi dhe punë. Po nuk përpiqe një fare. Nimi përpiqe, mi manë, pësështë me zara e në punë? Po pëse mua birë me zorë, pa zorë fare, nuk do ajo. Po njame, mame, për të në... Kur në ditë kismet është, kismet zorë? E, kismet, kismet, po... Fëmit bëhen fët e fët. Bam, bam, rritin njëri tjetëri, fëmit. Të po iku vafti pas taj. Si bëra unë shtatë, ha? Erdi, erdi, erdi me. Erdi, e më plati. Ajdi, zemër, ajdi. Amore ti. E shpirtu në ajdi. Mere kësa. Amo i vjerë, si kalove ti? Mirë, pa në minderit u lodhe. Qejf o qejf, ha? Të ngrëni të ngrënë, oho. Po jo, me më raf pika për kokë në fëmive. Sa shtu i kohën? E duke, duke, sa për 4 veta këtu. Ku më për 4 veta? Ua, për 3 kokë rara bësh, maj. E mirë, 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 na ke gatuar në një gjësot. Unë të gatuaj? Ti me kush? Ka vash, për qaja më unë shërbetore, ka marrë në shtëpinë e djallit unë. Aaa. Ka zonjë shtëpia. Po moj, se lodhe kjo zonjë janë punë gjithë ditën, e se dalin trutën dhe... Nuk desha të nga gatuash gjë, zdua ta atani, na pikë në një kafe të apime dhe pas ta i hamë. Aaa, po se lodhe më gjithë ditën në punën, se më dalin trutën dhe i, zdo t'ja dishti, dvi këtu të bëjtë lugë, e? E më avash ti, avash, nuk dua të bësh klug lafe më zbëj, pasta i thjove karige në mes ti në pun, po le tani, le se që punoni ju. Po ato bregët aty që janët? Të një, atë jam pëse u trëmbe ti? Jo, nuk u trëmba, unë, po që duan bregët në salon. I ka mënd të thaj. O, i këmë të thujen, këmë të ikë deri në balkon, atje. Unë të trajë në balkon? E mëj ti? Kam frikë, moj. Ka ti shtatë në mere në nëmë. Kam frik, mi zemër, kam frik. Meri ti ato bregat edhe nderin balkon, mos t'i shko me këtu në salonu. Pa mi zemër, pa ja i marron të shi, pa më... Pa pëse në zeshti, qa kenje, pëse që keme ne e vrësat? Kamu qitë më në shratë, hajtë të smit. Avash, moj ti, avash, i bërtet djalit në syrin ti. Bol, ti se... Jaj me hormone, moj. O, mama, ha, në një gjatë që e glendisu, mos u merë me hormonet e mija ti. Po se qa për jun, a këto që blend djali. Mbyllë e gojnë, e bërë e divanin ngropë. A ngritë e ne. O, surel, mos e një gotuj dhe një banane mua. Pa më petit. Na ngritë e nësionin kjo. O, gjete, ha. Gjithë ditën rrimë shonë vëndit aty. Së ngritë të bëja si gjë tjetra. Dhe me për qa ka ma... A të fanë dhe kokë, në tani që pim nga puna. Unë të nëjë zemi. Kalem dhe rritë shumë. Bëft Si ke ngrën ti, moj? Për kokën e fëmive. Si për kokën? Pesë ngra unë. Një nuk e kam ngrën unë, për kokën e fëmive. Po kushe hëngrim? Jo, mame, për të dhërsh unë një mjesë me kafe, harove? Se, gjashta ishte. Gjasht banane, qau, moj, qau, qau, moj, lëviz. E nuk i dua për kokën kuaj, moj. Po vetë është t'i konë, me qatë është t'i konë, moj. Lëviz, moj, lëviz, e bërë 150 kilë aty. Hajde, dil. Ku di, më bëjnë një gjë, moj, bëjnë, lëviz. Të rënduan kilët e mjetë. Jo, jo, kilët e tu asë më rëndojnë fare, mua, po shiko të mësosh dhe ashenësorin, kur del. Se na atë sarove. Zdina përdojnë është ashenësorin timi. A koma se përdojnë. A ti, unë ditë ashtë dyp të hy brënda. Po, edhe lëviz vetaj, Kurse kërë më marin më poshë se ka t'ion, aty e kam të vështirë. Mi mi zemër mi se për një gjirë më ashenësorë në lartë, për shëpënomi se ka në kohë. Në ti idiot, psikopat, se vinë gjithë banorët më ankojnë mua pas. Po, pse i pëm pëmasin ashenësorë me? Jo me azë, moj, tu i e ke pëmë. A i me azëm, për nuk e gjashtë banane si me azëm. Këna mua trëmbe në ata. Po si nuk trëmbe nga ty, moj, ku që? Qo, moj, lëviz, bëjnë një punë. Që nga bërë të hamë, se vëdikën nga uria.
A koma nuk u fryve me, po t'i qënë këtë mërshme. Po shtikon, ma, ja maksimumi në ditë unë mund të ha 10-12 turma. Ja, angra, 6 banane, 1 kilo hava, do nga bësh me një të hava, do nga... Qo, Lëviz? Nga mori uria. Qo, moj, Lëviz, bëjdo një puna, pastroje, fshije, laje, se ka shpia gjithë o punë. Po përse me qapa marë rungë këtë për shërbetore? Ha, pi, televizor? Po këtë pun kam unë, ato jeti zonë një shtëpis, jam në shtëpin e djalit unë. Po e di unë që e në shtëpin e djalit i, për të ngrën një në shtëpin e djalit, zotrote, për të bërdojnë punje në shtëpin e botës, e? E. Dhe të skla, mas koka. A, koma nuk arrita, besoj që jam këtu me ty. Edhe unë, me zi po brez të mbarojmë, kam dyti mirë se plasa. Janë kamerat, nuk më lenë, janë kamerat, po mos kishin qenë kamerat. Unë si kam problem fare kamerat, letjen dhe kamerat. Rëndësi ka që lumëturia ime të fokusohet. Janë kamerat, mos ishin kamerat. Të lutem, mos më prej këshu, se nuk duroj dot. Nuk duroj dot, të kokën të ndës duroj dot. Po mirë që mos shumë në siklet. Më thuaj ditë s'ka për veten, në New York jeton, brënda? Brënda, sa del nga New Yorku, pre djathas edhe është një tabela aty, bo boshtis 6 km. Nuk është shumë e boshtit këtë. Nuk jeton në Manhattan? Jo, shmanhatan unë jetoj në New York ti, shmanhatan kohë. Manhattan është bukuria e botës, është identiteti New Yorkut, është qyteti i gradacilave gjigande. Manhattani! Po! Po, vdesun, vdes vetëm atjeri. Po, parkun, që kanë edhe parkun. Park për barezate francesve. Qetësi, ri, nuk të nga së moniri, nuk është si këto. Kam piksi me data, ashtë me iku. Times Square. Times Square! Që është ta event, ashtu si ka mosi? Është një vënd fantastik, ma ato drita, gjithan dhe duke të mamë si shesh me led. Të mamë. Më falë, një sekund. Ja, kujtu Amerikën, të merë babaj. Më falë një sekund. Pa problem. Alo? Alo? E më kuje, kam ardhur në Tiranë. Që do në Tiranë, më baba, unë jam e gjirime, jam në la festori, baba, që do në Tiranë? Ore, birë, të kam cilë lakror me qepë dhe me domate, e ka qarë jo temë. Shë lakror më thua... Po ta është sa shingrotë, dhe gjokë mua. Po, papa, po ikë më tani sa me gjirime, po të mund kam talë në takim ti... E po, miro mirë më thua një vend të të presë edhe ri unë, dërë sa të marosht. Ore, ikë tani, baba, po të temë, kur të mbaroj, unë rotullo tani sa... Bëj si të bësh tani sa më në takim, baba, jam në... Po të dalë lakroni në një vend edhe e merë ti kur të mbarosh, apo si? Po, ikë më baba, tani, ikë, po të... Njeri shte? Jo, mire, kanë meraku në mua. Matu 7 e tërtha, pas taj zgjithë, po matë ndotu në 7 e tërë me ty. Janë kamerat, po mos ishin kamerat... Sa i mirë që je. I mirë jam, ha? Së më lejën e që të bëj. Për, më falj. Më falj. Mamaja. E me mama. Po mirë më, ku do flejë unë sot? Digje ti, apo? Po, ikë, o baba, ikë tam në takim, po të them do të marrë në vetë më vonë, o baba. Dëgjo, të thonë gje po të futesh po shurës me më përvelovi, me zi po e mbaj lujtë e oltë keqë. Ikë, tani, ikë. Po më përvelovi. Mamaja është dhe së murë fare për mua. Goodbye, welcome, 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 dhe është në telefon se kam e rakë. Tha pa e parun, mos ma merë nusën, tha. Shti bashkë. S'ka faj, ti për me rakje. Se dhja që ishe këtu. Lakror, është ingrot, tartë. Ik tani. Zemër, qëfar ka? Shë një lyps nga këta, po është edhe plakë. O, Gjuna. Gjuna është. Pak se do t'i jabë gjithë shka. Meri këto leket edhe shko bli bukë. Palimbirit, dhe fshajë. S'ka gjë. Mua e gjuan gjithë lekët duke i dhënë kështu. Po, më nuk ja. Po, tani të dhamë njërë, tani. Lore, fokusohu të kunë. Së më lenë, më nuk më lenë, pa. E dishtë do të kisha bërë unë të mos ishin kamerët. Faj. Dijo, ti, tani. Nuk e ditë qëka të për...
Të dham njërë, atë dham njërë, qarë do tani? Tani unë është ti, na i prishe takimin, tani, ik tani zotë, ik. Tani, sa ishë ngro. Dore, dore, është revolta. Je më i mirë kësho. Vërtet? Më jo, më bëllë më. Po ti e, disa e mirë e ti. Po që fërë ka që shikon andej? Po nuk ka zjo me pof. I gjo. Po... Po... Ti s'po më shikon? Po që fërë ka? Po dhe s'ka zjo manekin është po... Kodë shikon andej? Kush e di, janë edhe këta që bimë fotografi se nuk në lenë dhe atët. Më falë si po më marrë në telefon. Alo? Po në regull. Po është në krotë. Më morën nga produksionin, më thanë që do të vazhdojmë nesër takimin. Se? Do të vazhdojmë nesër, prapë në këto orarë, në orën 10 para dite, dhe e di ku do shkojmë. Ku? Do shkojmë në spa. Si, në spa të e për drua. Jo, në spa. Apo se ke idenë se qëfar është? Po, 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 si se kam... Ajë pëndin grot, me pishin. Kam grani ashtë mase. Do të rrimë bashk. Kam edhe spa do amë se... Unë këtu nuk kam parë të bëjnë, po në Amerikë kemi shumë. Gjo, mira, shtu e lem, shtu të mund produksioni e di, po ti e shumë e mirë. Në mori dhe uria. Uria? A që më ka bajtu për një lakror. Po lakror... Lakror? Lakror Amerikan, 20 cm me mish bizoni që të lëpish gishtat. Êshtë të shimë vetëm për neve princat, jemi me titull. Se bëndë ati lakror? O, po e binë me mish bizoni, o si këta këtu ishë kaqë. Këto shakate tua të tregën akomat më të mirë, e di? Po. Po, mirë pra, po ikim. Po. Para se ti këtë luta, mund të të puth? Të më puthësh? Po nuk në lenë këta, pa për mua... Të luta më të më pak. Jo, nuk më mirë nesër, e nisi me puthjen edhe, në fund pastaj. Po, mirë, para se këtë... Të i këtë pak të të përqafoj pak. Po? Një shumë, po shumë shumë e mirë. Mirë, mirë, mirë. Natën. Ano, vide telefon. Pa është ngrota, pa ndajte, po të ftojë koca të anje, pasaj të bëftë, po baba, po e ka qarë mamaja, me qepe me domate, atë të bëftë, po baba, mirë këtë. Baba, i shikon vetën qarë ke bera, po... Qarë kam bera, më mirë, mos është ngrota. Po e shikon kokën të ndë, ishë parukën, se ke marë parukën, a, i ka baba, i ka... A, bre, baba... Këtë jam mora, mo, nga këtyre... Me spinaq ka bera? E, jo, me qepe me domate, ke. Ju është birek, e nga bim birek këta një pik gjallë pësi edhin. Ja, ku është mamaja kjo sëllaton me gjallë. E, ka qare, të ka në sërnatën pa gjumë që e ka berë më birë, di gjo? Të pa jo në televizor, u le me risa, korba djali, thash do pësuar dhe beri lakrorin. E, si ka berë? A, është të mirë, sa. E. Si edhit jam djali tanë, tu, na? Unë jam princë, më, baba. Qarje, më? Jam princë, baba. Qarë, më? Princë. Princë, princë. Princë ti. Nga je princë ti, ma? E pe këta? E. Si kjo kam 18. Sa mo? 18. Kam të tara, po. Bajë, man. Gjotë, babanë, si li në fshatë ma mirë dhe atje i kërë më në kontrole. Kuptoni me një nga një. Takë, takë. Takë, takë, ma. Jam prijurës. Kuma? Jam prijurës, prijurës. Që New York, më birë, më nësë në qasi në korëshë në New York, tja, edhe ma aty mirje në bëbërshqitë, së tu bëftë bëbaj. Sto. Prince, eh? Prince. Prince me lakror. Ore, për qa, ju bënë gjatë këtura, për ju bëtë mirë një rotë? Ta ju vërtita. A tu bëftë bëbaj. A, dhe atë nga sërën tjetër. A, po me dinë në qikë për baban, mi. Të fjetër ku do flemë? Do flemë në hoteli tim. Ku e kjo tu bëftë bëbaj? Sa galon dajqis? Mali, këtu më? Mali, gjithë mërë e në burel, aqë mire, aqëta. Thuam, me ja ku kemi bëbështicën.
Po si ti ikën me, si ti ikën? Po, doktor Edmer... Si ti ikën me? Po nuk e di si ikën, apo se janë vezhde me roba civile, ata nuk i dalon me fare. Po, kush ishte dera dhe zhurësat? Afërdita ishte. Po, afërdita është krejt. Po, doktor, po si t'ja bëjmë? Po, si t'ja bëjmë, ta shikur? Thrasin policin. Qarim policia këtu, se mos janë të rezikshme ata dhe bëjnë e zarar. Pa shpuna që në kanë dalë nga spitali, duhem fëtur brenda. Si t'ja bëjmë, si t'i gjejmë. Po si t'ja bëjmë. Ne asë nuk i t'allojmë do të gjithësësi. Po që të... E gjeta. Ha, doktor. Që di që ata këshin më shumë që flojnë e trenit që bëni në oborë i spitalit? Mu, lokomotiva në. Do dalim dhe në civila, do dalim aty në sheshi, do fillojmë lojnë, ata të kam për të ardhë të parë. Dëgjo mua. Hajde, mëmë. Hajde. Beu dhe ti gati për lojën. Po, jenë këte, ja? Dhe të mëra pa me? Po. Kujtës, e? Marë më në lojën, e? Po, po, me. Unë jam lokomotiva dhe thëras vagoni parë. Vagoni parë. Quf, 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 quf. Unë jam vagoni parë dhe thëras vagoni dytë, vagoni dytë. Quf, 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 quf. Ajde, më vëllë, se filloj mësimi, më vëllë! Jo, në tonë, a i në tonë, dhëmë! Tonë, tonë, dhëmë! Tonë, tonë, më vëllë! Unë e jam vagoni dytë, e të rrës vagoni tretë, vagoni tretë! Qumë, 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 më vëllë! Unë e jam vagoni tretë, e të rrës vagoni katë, vagoni katë! Qumë, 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 më vëllë! Unë e jam vagoni katër, dhe të rrës vagoni petë, vagoni petë! Qumë, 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 unë jam vagoni 5, dhe të ras vagoni 6. Quf, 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 quf. Dyna thoshe dyer vagoni 6, bravo, quf, quf, quf. Unë jam vagoni 6, dhe të ras vagoni 7. Bravo. Vagoni 7. Quf, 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 quf. Unë jam vagoni 7, dhe të ras vagoni 8, vagoni 8. Quf, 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 quf. Qef, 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 stop treni! Julum, stop! E tje, Ademi, qar do këtu ti? Ja, është loj me treni, kjo. E, loj me treni. E, po lasë. E, do të vishë stacion? Po. Minu që atje në fund, hajde. Pa, shumë. Gati treni! Pa! Nisemi! Nisemi! Pa! Chuf, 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 chuf. Ua, doktori, po që ishte kjo? E, mi, e. Pre ne dollëm për dy dhe mblodhëm një dyzinë, e? Mi ishte zhjur të apër, se më paj polici shdojnë dhe se më kërnaqin. Po praj në fund, ua, të meshme. Dhe më diskuto, mi ishte zdojnëm nga parlamenti ose në vënd tjetër, thua. Jo, jo, po nga parlamenti duhen dy lokomotiva, më rëpënë. Të mi japë shlikët apo jo? Mi japë shlikët, po të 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 të. Se kur ti dhash, ti dhash me këmbe me dorë. Ja ti them këshu, unë e ta shikoje. Të mi japë mua apo jo, se ja ta shumë me këmbe me dorë, po të ta shikoje dhe njërë, dhe dhe më... Po ne mo lekët, pëse s'mi japë lekët? Mi japë lekët, tu pëse s'mi japë lekët? Këshu do të them? Po se e them, kupa me kapak, kupa pa kapak. Kupa me kapak, kupa pa kapak. O zotri, o zotri, treni është këte, do vi? Te? Lokomotiva, vagoni parë, i dytë... Kupa me kapak, kupa pa kapak, kupa me kapak, kupa pa kapak... Pa ti vetë... Unë të thejmë unë që në këtë botë më shumë të qmendur janë jarë se sa brenda. Kapu qik mrapa? Unë jam lokomotiva dhe thëras vagoni parë. Vagoni parë të bëjë dhe atë. Dashur teleshikues, ja kritakojmë si gjithmonë në diellin e pasdites. E ftuara për ditën e sot më shumë interesante, si gjithmonë, jam e bindur që të gjithë ju e njihni atë. Ajo është astrologe e famshme Deli. Mirëmbrëmja Deli, kënaqësi shumë që të kam në studio edhe me zi prest më thuash për virgjëreshën se çfarë na sjell dhjetori, por edhe të nisim pa humbur kohë sepse na ndikin të gjithë edhe kemi 12 shenja për të komentuar. Mirëmbrëmja. Edhe unë jam shumë e lumtur që do shpreh gëzimin tim sot në emisionin tuaj. Ashtu, do me thënë, je lumtur. Po, sigurisht jam e lumtur. Se duhet të them të gjithë njerëzve
që Saturni hiku u largua një herë edhe për gjithmonë, të paktën për këtë vit, nga shenjat e tokës, pra që janë Virgjëresha, Gaforrja dhe Deti. Ka rëndësi që nga Virgjëresha është larguar. Po, është larguar. O, sa më knaqe, nisi mirë këtë bisedë. Sigurisht që po. Neve tani mund ta nisim nga 12 shenjat, të cilat nga më me pak fat deri në ato më shumë fat për dhjetorin e vitit 2020. Nuk e nisim me Virgjëreshën. Jo. Virgjëresha është nga ato me shumë fat. O, sa mirë. Kështu, vendi 12 do të nisim me Akrepin. Akrepi këtë dhjetor do të pozicionohet në anën e pjerrët të Saturnit, nëse ke parasysh Saturnin, nisi top, dhe Akrepi do t'i rri kështu. Akrepi do ketë një dhjetor në përgjithësi të këndshëm, por nga data 24, po i them Akrepit, që të vishet mirë, sepse mund të marrë ndo një të ftohur. Në vëndin e 11, është Peshorja, është Peshorja, Peshorja e cila ka Saturnin prapa, dhe ujorin e ka për para, kjo do të thotë, sipas parashikimit tim, që do të ketë një konflikt me ujorin. Pra, Peshorja, sa herë të shikoj një ujor, duhet pa tjetër që t'i shmange. Kuptoj, po, si nga kuptojmë këto Peshorët që kanë të bëjnë me një ujor? Po, kjo është një pyetje me vend nga ana juaj. Si pas parashikimit tim, Peshorja duhet pyesi pa tjetër të gjithë çfarë shenje jeni. Dhe në rast se është ujor, pa tjetër duhet i bëj blokad që të mos ketë punë me ta, sepse do nga ta rohen. Pa diskutim. Në vëndin e 10 është janë binjakët, binjakët, sepse Venusi, si pas parashikimit tim, Venusi, Qëfar ka dili? Më ka ikur Venusi. Ua. Po, si ka ikur Venusi? Po, Venusi ka ikur dhe në tashi nuk kam se si të i them për binjakët. Wow. Gjithë si unë sa ta gjej Venusi. Dikon të Virgjëresha kjo? Jo, absolutisht. Okay. Jo. Si pas parashikimi tim, jo. Okay. Unë sa ta gjej Venusi në shkruaj me njerë në rjetet sociale. Të gjithë mund të gjinë atë. Facebook, po. Që shu jemi të detyruar binjak, që t'ju kalojmë radhën juve. Në vëndin e 10 është Dashi. Dashi, duke qënë se ka Jupiteri në kuriz dhe Marsi në kokë, Marsi që i rrëtullohet si për kokës, po si pas parashikimin, do ketë një dhjetor të mirë. Në vëndin e nëndë... Virgjëresha? Jo, nuk është Virgjëresha në vëndin e nëndë. Në vëndin e nëndë ndodhet, besoj... Ndodhet dikush, pa tjetër që po, si pas parashikimi tim është një shenjë tjetër, që besoj që edhe ajo do jetë shumë mirë, shenja tjetër, sigurisht që do jetë shumë mirë, dhe në vëndin e 8... Virgjëresha. Jo, Singer, jo. Kur është Virgjëresha se puna i hikën kohë edhe, unë duhet a dëgjoj se zbun se të sjell dhjetori për Virgjëreshën. Atërë të gjithë shikuesi duhet na falin, por unë do sigurisht që do t'ja bëj qefin në Singerit. Faleminderit. Po flas për Virgjëreshën. Pa. Virgjëresha është në vëndin e 2. Super, wow. Ajo është në vëndin e 2 dhe Virgjëresha do ketë një të papritur shumë të këndshme. Wow, çfarë është ajo? Me 21 dhjetor, Virgjëresha do martohet! What? Çfarë thua? Po, presoj mos të më qelloj ditë që kam emision, datë jo, të nisë një lapo martuar. As pak më kam folur me Venusin dhe me Marsin, dhe ata thanë që ti me 21 do martohesh dhe nuk do jesh në punë. Deli, faleminderit. Po. Si, më fal, do më qenë nga puna? Jo, do martohesh dhe nuk do jesh në punë atë ditë. Ah, okay, ta Venusi okay. Pa me ratë fare. Po, si ditë këto gjithë atje? Ma tha Marsi, fola me Marsin dhe me Saturnin dje, Saturni tha, unë po iki, tha, po ju do keni një yll. Kuptova. Të shi në vëndin e parë, janë ujori. Ujori do jetë shenja më me fatë, sepse si pas parashikimi tim, ujori është i rrethuar nga të gjithë planetet. Semi, kishte Virgjëresha rrethuar?
Pa diskutim, Fryqëresha sigurisë është në vend të dytë, është rrethuar nga planetet, por ka Venusin e ka pak pjertas, dhe nuk i shikon mirë Venusi, por gjithsesi është në podium kur i themi këve. Ja, më mërzite deli me këtë që the, pa dushim që duhet ishte Fryqëresha në vend të parë, po sigurisht se shikon. Më mërzite. Venusi edhe mund të lëvizë, se varet si ai jep. Nëse lëviz mund dalësh edhe para. Dili, unë mërzita, më mirë e lëm, Dili, me që më dhe këtu lajme, nuk e vazhdojmë do të më emisionin, dashur miq, mbaroj koha, e rëndësishme që një gjyreshën e dëgjuam, kështu që jo, qartë, e mbyllim për sot të dashur miq. Jo, shenjat e tjera kur do t'i thënë? Nesër. Po, ndryshojnë nesër. Nesër, Dili nesër. Natën e mirë. Nderuar teleshikues, që në këto momente jeni mbledhur aty në para ekranit dhe prisni emisionin më të shikuar, më të ndjekur, emisionin tim Debat në Pazar, në pazar. Drejtuar me mjeshtri nga unë Mankoli. Atëre, dashur miq, të kthehemi tek tema e ditës, çfarë do të flasim sot. Shiko, flasim për dhunuesit, për burrat, për meshkujt, të cilët dhunojnë në vend dorë tek femrat. Unë që i rajin, se bollu morë me dyshimet jo Lul Basha, jo uqës, tani i lëmë të bulladhën që, përndaj, pikërisht, qa mendimi, keni pikërisht për këtë, po, jo, ose po, jo se jo, po. Në shkroni në adresën tim e mankollin pik, debatpazar.com, piket, dhe kosisht, në numërin tim në një bukë, se këmi, atyre, 90-220. Atëre, me njerë, ju prezentoj me tëftuarit me mi, zotni Gjemail Dhunus. Mi mbërma, mi se këni ardhur. Mi mbërma, një së të i tëtër. Zotin Detar Trapi, pianet. Mi mbërma, mi se këni ardhur. Dhe këtu kam Like Cica, Dhunus. Fani që ka i kështë. Nuk kam pjetur, tani, ashtu. Atëre, pa unë burko, të fillon me njerë. Duke unisu nga kjo që është dhunë, djetë mi fare që këte e mrapa, për të gjitha ata që dhunojnë, nuk kam në shtëpi një telefonat gruaja, në vjen policia dhe i qonë qendra sociale. Në kësi që shikoni, këta të tre janë në një qendra sociale. Vinë këtu, pra s'ka ikën... S'ka... Atë, ju këtu ju shikoj që jeni skeduar në pianet. Shne me dhunosit? Ju, zoti Detar Trapi. Faleminderit, i nderuar dhe i respektuar drejtuesi i emisionit Diabet Pazar, është? Diabet Pazar, emisionin në të njohë në Shqipriti më tregon mua Diabet Pazar, Debat Pazar, Debat Pazar. Më falë, Debat Pazar. Faleminderit që jam me ju në studio. Shne ti... Të që unë këtu visi grupimi i dy lojeve, i kategorive. Unë vi edhe si pianet, grupit të pianetve, po dhe si grupi i edukatorve, kupton? Si edukatorve. Jam dhe edukur. Re, kuptova. Shumir, atëre, zoti, vazhdo me zoti Gjemaili, atëre, qëne, pëse dhunom, pëse vëdor migruan ti? Po që të thamë dështi unë marë, nuk është se kam na i faj unë marë, burë, unë marë shumë jem të viktima, si i thujnë asoj fjallës. A kam atë grunë fletë shumë aja marë. Lafazane. Mi lojtë goja ma, asë me gjanë goja, asë bukë, asë qëtë dushë, jebi, vesë fletë, vesë. Dhe, po pëse nuk e refo? Po e rajë, në rajë. Shumë, po. U bana vonë me shku për shpi, da dole e roga, dole i fije me sësni, këshu hargjova ta në rogen, shkaj në shpi. Gjithë rogen e hargjove, e? Po takova, da shko. E bate me duar në gjepa në shpi. Me duar në gjepa, shkaj aty, ku je, ku jam këtu, jam unë që, asë në shreftu. Jo, pa ku ishe, pse vënove, ku i le lek, ku i bane, aty më handora mu më në i bi vetë. Njëve, po më falë, se ka një problem që këtu në kam të shënuar që ju keni qënë të rejë në burë për dhunë. Jo, dhe të kënë harru me shkru atët katërten, se kam hinë shumë shpetë. Ka qënë 4 rejë në burë? 4 rejë. Në regjia, fokusohet 4 rejë në burë, në burë 4 rejë për dhunë. Zotri, në i teke sa për ta filluar emisionin, se flasim dhe më të të... Mua betë në tavolinë e emision në televizion, o, zotri. Sorry. Kam pjotur, kur të virada, qështë mua betë, pëse nëziton?
Nuk ikën më atje prapë të qenë asociale do të kthej. Edhe? E si që është të tonë dy i rashën, më shkaj dora i rashën, po apen polici mua aty, të më hinen, ata më mërë zëtëni, shkova i ktheva dorë polici të kujtu se jam të i rohë grusë, e të më hinen ata me kapuqa jo të rohën, me thupër më kanë rohët. Tonë ata nervët e policit, edhe i herë dhe gruja. Nuk e, për shumë me fjallën, qofë se ka qënë e pa drejtë, pëse nuk e këtë dhërë një gjyqë? A kam kohën me elsa, helin gjyqë, helin të qënët e shpute për toke, mare i mua betë. Unë dy herë në vitë flasë me grunë, nuk flasë. Dy herë në vitë? Ja, ves dy herë. Në atër e viti tri që i thamë gëzuar, edhe ka kurriku që bojnë zhurëm shumë ata gjinkollat, atëherë së mund kapi gjinkollin i bi grusë, edhe gruja... Ja, pëse zhurë vitin fjetë gruja? Vesh gruja, si millet goja. Në këtë rast të toj që i pafajshëm, e? Po shka mund që, nga të mojë më dhëmë, nga të mojë. Po, provokon nga... Ma bëha si vesh si puna duhanit, hojde lene mua duhanit. Zoti detar trapi, ju, në më thënë, në shkutim ishtë, në më thënë, ju... Eshtë ndryshe problemi tim. Po, pranda, pikrisht. Nuk jam akuzuar asnjëherë nga ime shoqe që vëdorë mbi të, po jam akuzuar nga gratë e pallatit. Po ç'ne me gratë e pallatit shumë keq. Po pse ç'ke me gratë e pallatit? Po jam unë qefin tim, një mbrëmje me shok me miq. Pasi kam pirë. Me sa bë vogti që këndë bësh ama për këngë. Në litri 3. Në litri 3 nisem drejtësisë triumfator. Po më pëlqen ta shoqëroj me. Do të falësh edhe për kështu me fjalë se asnjë në kohën që ke pritur 3 litra, më bësh pak si ecën në drejtësisë, pak më mostron çik. Po ajo që më mban ekuilibrin është se unë shoqëroj me këngë luftarake. Ai po për shkakun. Duam këngë tona me ritëm luftarake. Do të vaje. Do arrijë në shtëpi normal. Normal fare. Ç'do fare? Që ndodhë? Futem në yrien time dhe shikoj të gruan e katit parë. Se që më muriti në përdhemba jo? Që ata? Kafsh o kafsh. Ta për ty? A kafsh i me shi mua. Qaj bërë ti që ta kafsh o kafsh? E kafshova. E kafshove? E kafshova sa ju dukë si për u përseri tërmeti 26 në ndorë. Regia, fokusoje, fokusoje. Ka kafshua një grua. Pa përshua muriti një lavazan. Pa përshua, edhe dhunus, dhë Më dhimset, më dhimset i shoqyë, ajo. Sa e rvinja i gjenja të shoqyë rinden e dera jashtë. Po pse? Gjirden nga shpia, mërë. Ajo, gruaj. Ajo, unë zdoronja. Po nuk i futen në një asaj burë. Dale, e mora të burin, apa derin, e futa brenda, edhe kapa të gruaj në të njëte demokratike. Po, gruaj. E ta shikoj me burin që e shikoj aty në koridor, që i vend e futu e dharë. Këptojt, fjallë, po më përë. Ashtu, kjo e katit të dytë, më lutet i shoqi, aman të lutem, thot, kjo ma dreth, po unë nuk e ruaj do të se s'kam zemë. A e ruan ti? Edhe e ruan ti. E rojta unë, se i kam yrë, bre. E ratë të henën dhe dherë të djela ju bjeratë. Edhe, do më thënë është që, ti nuk e gjelozë, ti këtë. O ti e moraliteti nuk e falë. Jo, s'më... Po me gruan tënde, atëre, si ka mundësi atëre kur ti... Jo, është e bukra, që nuk ankojt gruaja ime dhe ankojt në gratë e balatit. Në një kohë që gruas time e kam bërë të qartë, a ju që të re, të do. Nuk të da. Të do? Nuk të do edhe pikë. Pse që të këndo dërë ty? Ti kërkoj falje, grusti. A bravo, më regjia, fokusore. Ja, një dhunus, që kërkoj falje, kurse dy nuk rënë. Bravo. Me falje dashur, nuk ka për të ndodhur me falje. Bravo. Po si këndo dërë, në të regjua të ere, e ke raur gruan. Si të thashun ka i keq kuptim tu. Qa keq kuptim? Si komër zëtri, në ndryshim nga para folësit, që këta e kishin zakon, e kishin sport me raf grad. Ti, vazhdo, ha? E imi a kishte sport me raf mu, pra? Gruaja, të reshti? Pa. Ani, nuk e gëra urti? Jo, me vlem, keni markot. Regia, më fokusohe, se gjitha shumë interesante. Atër, sa e shkosha në shpi, jo po kuje, jo po qabonet, qatë kishtë në dërmë gjute. Dhe qëllon dhe ty? Po, bilis, radhë dhe fundin më qëllon me Petrogaz. Me Petrogaz? Po, unë a kokën unë, o, Petrogazin rrugë. A ty dojnë në balkonën të e fry, që ta shuja, këptohë. Se më smerte flak ambienti. Më smerte flak. Po, ti e në katë parë në shpi? Jo, në katë katërt. Po, ti në katë katërt e fry në... Po, ti e budalë. Po, ta është ta përvoja me... Ta përvoja me... Ma, bastaj... Më të rëhoqë i fort, e këmë të rëhoqë i fort, koka ime, raketonit, asaj, u po qitë gjak e shketa, fagë me hinë në deshë. Po, po, u po qitë gjak, kër e pa vetën, ashtë të shkishtë të qabote në shketa, fut i bjerë, fut i bjerë në drumë. Të rau ty? Rau, kje
çfarë? Po mi më budallaj që nuk merrën telefon në policinë, po mri luaj. Pra, ajo i ku banjo të lajë të pastron të gjakun, edhe mora policinë telefon. Mbytën atë musaj ke temperaturën. Qënë e policia se ke temperaturën? Që në urgenca e kisha nga tru. Po se mora prap në policinë? E mora prap pas ta erdhë në policë. E erdhë policët, po, i fja që më rekë në gruaj. E mi thash unë, kjo më rep. Shumë bukur. Ata pa në grunë, e gjakosur, e pas ta njit ma fut mu, fut e bjerë, ta vanë, bjerë bën aport, zilu si top futbolu më qatë të. Të morën edhe në qëndë sociali, po mima, se do më falni, këpëton edhe e publiku në të spektatorium, po mima, nuk të vjenë turp të jithë këj burë të rep gruaja. Më qatë si turp, më qatë si turp. Turp të të vjenë. Pa turp të rafi gruaja. Më është një 100 kile gru, më qatë i bëllu. 100 kile, se marë tuar me gruaj 100 kile, nuk se marë 2 gram e 50 kile. Dikjo, me njërë tani kësa dhashtu, atë të tërkjënda sociale. Ti e dhunus. Pra, të dashura gra, një lutëm shumë, jo dhunë ndaj burave, si të mos si puna e tyre. Tani, duhet kërtuar, unë jam kundër dhunës, jam kundër në kuptonë, apo jo, por ama duhet që edhe ju, e bini majtë... Regu, atëre, në kjo pëse kënë shkruan, po, po... 50% janë po, 30% janë jo, 20% kënë apsenim. Emisioni më ka në dushkërqyër, atëre, hej, ti do veshte qëndra sociale, kurse për dy do ndërhyun, do pim në nuk do ashtu me. Në të mirë, falemderit që ishë me mua në debat të za, e dirama në shpushove i metër nga puna në monitën, në në dhërë. Sa banakin më tha farmacistja mua? Një në mëngjes, një në darkë? Apo një në drejkë, një në darkë? Apo dy në mëngjes, dy në darkë, po qërënë si ka bolë që shpëtova nga multivitamina që më nëndoni së makun, pa dy në darkë doa që të fle edhe si mërë të reshë, banakin. Ana, që me ndohesha koma tje? Po jam e farmacistja, zdi qa më tha, qa porosie, po e vendosa unë dy në darkë doa dhe do fle si mërë të reshë. Po sigurisht, mi afton të jetë banakin si vetë emri. O, Suzi! Suzana! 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 Suzana, mor, amor! Shkët, Marku, shkan? Ojde, maj, herë, maj, ojde, maj, se jam doa me nensin, maj! Aj, do, e? Përfundimisht, tash, kene ma përma me nensin. Tash, jena, vetëm bosh, herë. Yeah. Ojde, që me regi tu. Me na hopë, se më ne kena me shku në dhomë gjumit dhe kushe di kur dali mo. Ja hoa, i ku nëncin fetë somë, së shi, s'ka ma punë nëncin. Bol, dërë, bërë, bërë, ku je ja, në jak, në japse ki fik, japse pa blinë, shkepse ja, i ku të shka ma. O di të shi herë mua në fundë, që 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 u bo me... Apo më lenë me folja se ma more frymen, ta flasë edhe një fjallë. Ta mua frymen, unë të mjëm do me nëncin ty të merret frymat. Do, ju të shto, dushtesh. Unë të fele ty një bësja u, sa u ki këture? Që dëmë kjo këtu muaj, që është muaj kjo mini shpik me kostumë muaj? Që kje se e për tu është? Që dëmë ti këtu muaj? Që të ti këtu është? Që dëmë kjo shpi të me muaj? Shpi tonë, që dëmë kjo këtu? Bal, apo më qmantë, t'las. Ky zemër është një miki jemi, dhe me thonë rej, e kam shpjegu. Rej. Kurse kjo është i dashtu një jemë? I riu kë, një entri kë, o dy do morë shëtë kështë. Se të lullë e jam për ty. Falem nërës, shpirt, falem nërës, i shumë i një. Lepërushe, në hishë pak se të zhona për të vëllinët. O dhe lepërushe, lepërushe, në hishë, o dy do morë shëtë kështë, lepërushe a jo të kja, e? Po, që, lepërushe sa... Po, shne ti këshu si. Po, shne, unë, ti shne ti me Suzin, ka një fështi me Suzin. Po, da kena këshu i lidhje sezonale, kena pasën, po, ti lidhje mërë kam pasë vikë, tu i bëj ushtërimet e shkollës, në sojnë pasë. Në, që, jem të të pitë, dhe me thënë, ka një fësht me Suzin, a jeni kolega, jeni kushria, sa... Ashtu, si bicim kushreshin, a rrim të ankohen bashkën në najtë, që kena bërë pune, gjona, i kam në muë, po ti? Me Suzin? He?
Pa hisë zjarë në unë se stu, jë, në i ekuacion zgjidhim, jë, hamë në i dërkë jashtë, jë, shkëm sarande, bëm në i plajë, jë, shkëm korç, bëm në i zame skije. Mirë, bëm e punë, se shkoni mërë mirë. Mirë, me zjarë, mirë, mirë, ty si kësion me punë, me zona. Me punë, keç këna kënë zjarë, keç me kredina, me zona, këj virusin, ako sakatu këtë. A, ma në zjarë, më smakuto si dhe më shkët distancën fizike se harova, zjarë, me për kështë, në ka për me fiksime, zjarë. Në ko po këtë distanca me u puth me pipa prej lërgë, s'pa dina mo, e s'mu afru, e s'mu prejkë, e s'mu. Po, zjarë, se... Po, ekonomikisht, në ko lol, zjarë, në ko lol, se ti se poske një fort, dhe zinjën këshu lëmarine, ti poske halohet, po... A, zjarë, me lëmarine, këm dhe më paret një mjën, zjarë, se këm problemat lej pune, po, ti me qa pune bësha me, qa ku ha, ku pi, ku ri, ku ri e. O, këtu ma me Suzin, me Suzin. Me Suzin ti? Po, po. Me Suzin këm në tu, në zjarë, di. Këm mërë zjarë, kjo ardhë vonë, di mërë zjarë, kjo ardhë vonë, po... Ekonomia, në kohë kutet pa për zonën. Ba da marri kredi, herës i lyvi flokja, Suzi njëj, 100.000 lek i ka pagu i ku. Kredi i ka marrë për me e lyvi flokë, zërë. Një vit kam që i pagu i ka 11.700 lek për zonë mujë, mërë zërë, në rapika. Një zërë e di se ku pa të lyvi flokë, sa do li ka parukëria, erdi e hi këm bashkë hangre mi darë, ku knajse me zërë. Jo, mërë zërë, ja, ku ardhë ma vonë të ti, mërë zërë, se të parukëria ka marrë një herë. Kena dali herë në bosh, kena hangër, që kena pos me hangër e kështu. Si përma lekët e mija i kam zjerë, unë mërë zjerë. Qa? O mërë, s'kam dali djevë unë bërë tjesë, për. Zëtë, lekët e tu janë zjirit, për me lekët e mija s'ke punë e zjerë, se për zotin e matë se ke dhe sa bëhat tu. Ej! Për zot... Na hop një njëtë vend, tapim. Që të me bëhat ti, me hop venën? Po, me hop venën. Jo, mëj, vajs. Ba hop ti venën ta me jërdi, a vashti. A në kë kumë, kë bëhen kumë, mu bëhen bëhen vëndë. Jo, mu... Ja, po të vori me po të presim ty. U dava, se të dava nesër. Rion prit, kam prit, so s'ka, mo. Që me të prit, mo shumë? E ti e pramën këtë, me i majtë ti. Po. Me zbë dhe zbë dhe, pa kë këtë grunë shpimoj. Pa adin qërë gjinohit bën këj herë. A këtë gjinoh mu atë malë, se me tratu grunë. Unë e kam provu në shpinë ta me moj, po s'ka me ta që një modë i zëtë mo. E kushtë. Që të bashkon me ta bo. Harreje, nuk ki me kemë kur e lundur me këtë, me këtë tratar, me këtë bytë shortë. Falem nërë shortë. Ik kumur. Fala nënsit. Ik kumur. Nuk pas ka halë motë madhë, se me e zonë dashnurën me dashnurë. Mbritëm në funde dhe për sonte, duke uruar që të gjithat e në që në ndoshën të kenë kaluar një mbrëmje plot humor, të ngrohtë me familjarët e tyre edhe sa më bukur. Natyrisht, në fundit, Albazara këtë kërkon. Tjetë në çdo tavolinë të familjes shqiptare, ëmbël, me i busjeshi, ashtu si kur se e ka thonë i madhi i Koço de Vole. Ne trokasim si pas mënyrës tonë. Dikur ëmbël, dikur për të qeshur, po në njerë dhe postrokitëm bukur, ju mos në e zini derën. Sepse ne e kuptojmë dhe avash-avash futemi. Rëndësishme është të jemi mes jush. Më të takon shumë një javës tjetër, si gjithmonë në gjithë të shumë në orën 21 në Vision Plus, së vetëm në Alpazar. Natë mirë. Natë mirë.